Kjo është policia e shtetit që e shfarosi fenomenin e kultivimit masiv të kanabis. Nuk është një polici që erdhi nga hëna, është kjo polici shtetit. Jeni ju që e bët këtë. Atëherë, pse nuk u bëka e njëta gjë me një aktivitet që është shumë më i lezushum për sytë e gjithë trupës së policisë shtetit. Se nuk bëhet fjalë për fusha të mbjella në përmale, bëhet fjalë për ndërtime në rërë, bëhet fjalë për ndërtime në sytë të gjithëve. Dhe pse u bëka për një fshatar në majt malit dhe nuk u bëka për ata që ndërtojnë në buzdetit. Pa tjetër që në këtë proces policia e shtetit ka përgjegjësinë kryesore, por nuk është absolutisht e vetmja që duhet të marrë të gjithë përgjegjësinë, sepse duhet harmonizuar gjithë institucionet e tjera.